Duhet të themi Egon që kjo është një situatë me të gjitha gjykatat, edhe në gjykatat e zakonshme, raporti që është midis kërkesave të prokurorit dhe vendimarrjes së gjykatës duhet të kemi parasysh që është në pjesën dërmuese të rasteve kërkesat miratohen. Faktikisht, po themi, gjykata e posaçme ka edhe një diferencim te kjo, sepse krahasuar me gjykatat e zakonshme ka edhe një numër më të lartë pafajësish, që do të thotë ka rast në cilën prokurori thotë që dikush një person i marri pa ndehur duhet dënuar dhe nga ana e gjykatës kemi një vendim pafajësie. Nuk është pra një situatë krejtësisht absolute, por mendohet që mbi 95% e kërkesave prokurorëve miratohen pothuajse automatikisht. Unë si avokat kam pasimonë rezervat e mia. Ne kemi gjithmonë mjetet ligjore, ankim, rekurs, pastaj ankim gjykatën kushtetuese. Ka një lloj praktike nga ana e gjykatës posaçme për të rënduar gjithmonë pozitat e të pandehur. Pra, nga ana avokate gjithmonë thotë që gjykata po drejtohet e padrejtë sepse bën një interpretim të ligjit i cili shkon në, po themi, në rëndim të situatës pandehurit dhe kjo zakonisht është në favor të organit akuzës, pra është prokuroria ajo që kërkon këto masa dhe është prokuroria ajo që kërkon që të thellohet, po themi, të rëndohet pozita. Dhe kjo e bën të gjithë personat e pandehur që janë para gjykatës ndihen sikur nuk janë marrë barabarta dhe më së shumti kjo është e vërtet. Po kjo është diçka që thash vlen edhe për gjykatat e tjera të zakonshme, nuk është se është ekskluzive e SPAK-ut. Është tipike që në moment që ka bërë prokuroria një kërkesë, gjykata ta miratojë atë pa u zgjatur. Po pse ndodh kjo si praktikë juridike? Dua ta kuptoj. Domethënë është për çështje të kohës që ka shumë ngarkesë, shumë dosje, kështu që gjykata i bie shkurt edhe shkon me kërkesën e prokurorisë. Është një çështje qasjeje. Nëse po themi prokuroria dhe mbrojtja, akuza dhe mbrojtja duhet të ishin me armë të barabarta, dhe gjyqtari duhet të ishte pala e paanshme për të dëgjuar argumentet midis dy palëve. Në Shqipëri kemi këtë qasje në cilin prokurori dhe gjyqtari janë bashkë kundër avokatit, kundër mbrojtjes, kundër pandehurit. Dhe kjo nuk shërben në më të mirën e drejtësisë, sepse gjithë procesi gjyqësor nuk është vetëm për të përcaktuar nëse sa do dënohet personi, po duhet ditur fillimisht a do dënohet personi. Kjo është një qasje që duket sikur nuk është brendësuar nga një pjesë e mirë e avokatëve, një pjesë e mirë e magjistratëve që janë pjesë e sistemit gjyqësor. Dhe pjesa e vettingut nuk ketë ndërmarr, po themi, një pjesë të madhe të elementeve, por nuk është marrë me persona të dënuar të cilët janë dënuar padrejtësisht. Një kolegu im thotë që do ketë drejtësia në Shqipëri do fillojë në momentin që një magjistrat do jepet masë disiplinore pse ka mbajtur një person padrejtësisht në burg, jo pse ka liruar një person të pafajshëm. Ne besoj qasjet duhet ishte që edhe duhet shmangur dënimi i të pafajshme në maksimum, edhe në koston që kjo mund të ishte një person, po themi, që e ka kryer veprën, po nuk është bërë proceduralisht në rregull. Shqipëria mban një qasje të ndryshme, thotë që po i dënojmë të gjithë. Që të jemi brenda, domethënë, të digjet edhe një njomi. Pra ideja hajde që të jemi brenda, po i dënojmë të gjithë, domethënë. Mos na shpëtojnë ndonjë në mënyrë që të shmangin në një proces, po them, penalizimi ndaj gjykatës, në një proces vettingu, apo jo? Dhe kjo ka pasur edhe ajo rolin e vet. Pra, vettingu ka pasur dhe kur është bërë vettingu ka pasur më shumë që mos toleroni, sesa janë njerëz që janë toleruar që janë ndëshkuar nga ana e vettingu, sesa njerëz të cilët janë treguar, po themi, më të drejtë, më zbatues. Nga ana e mbikëqyrësve të operacionit ndërkombëtar monitorimit ka qenë gjithmonë qasja që pse këtë nuk e ke interpretuar këtë provë kur janë marrë dosje konkrete me shqyrtim, pse këtë provë nuk e ke interpretuar në një rrethan më rënduese ndaj
të pandehurit, por e ke trajtuar në këtë formë që është, po themi, pozitë zbutëse dhe favorizuese. Dhe kjo padyshim që për të çon një sinjal poshtë në të gjithë piramidën e drejtësisë, nëse thuhet që, okay, pra ne duhet të sillemi më ashpër, duhet të sillemi më imponues dhe më kërkues. Edhe sjell që ne kemi më shumë themi rritje të normës dënimeve, ulje të respektimit dhe zbatimit të parimeve, standardeve, garancive dëna si nga ana e kodit procedurave penale, si nga ana e kushtetues. Është pak a shumë normë në Shqipëri që personi të gjykohet me siguri e arrest me burg. Po, në fakt, po. 61% të persona që janë në burgje janë të paraburgosur. Po. Dhe kjo është një kërkesë e drejt për drejt specifike e prokurorit të cila miratohet, sepse nëse prokurori thotë që unë nuk dua arrest me burg, po dua detyrim paraqitje, apo dua arrest shtëpie, gjykata nuk mund ta vendosë dot, po themi arrest me burg. Pra, të gjitha këto janë imponim fillimisht i prokurorit, të cilat zbatohen më mbrapa nga ana e gjykatës. Kështu që në këtë aspekt ne jemi në një pozitë që nuk e ndryshojmë dot. Dhe kjo nuk vlen vetëm për GKK-n, që pse GKK-ja ndjek udhëzimet e prokurorit dhe nuk i vë, po themi, kufirin të thana dhe t'i thotë që ne jo, nuk e ke bërë siç duhet, kjo kërkesa është e tepërt, po themi brenda hapësirës së ligjit. Brenda hapësirës së ligjit, gjykata ka gjithmonë qasjen për të ndjekur po themi zgjerimin maksimal. Nëse ka një përjashtim nga rasti, por që e lejon ligji, kthehet nga gjykata, kthehet në normën, edhe kthehet në parimin se si bëhet gjithmonë. Për ta mbyllur këtë pjesë, a ndodh që gjykata të marrë një vendim që në fakt e kalon edhe kërkesën e prokurorit? Nuk para është e zakonshme, por mund të ndodhi padyshim, edhe ka ndodhur në raste dënimesh, pra kur prokurori ka kërkuar një dënim e zëm 7 vite dhe ka dhënë 8 vite apo 9 vite. Nuk është se është e pazakont, por nuk është e shpesh, por nuk është diçka të thuash e pazakontë ose jo normal. Qartë. Por pra ka shumë për kërkesa, sidomos në prokurinë e posaçme nga ana e prokurorëve kanë, sepse edhe ligji i jep mundësi për pjesën e dënimit, kanë gjithmonë dënime më të rënda, kanë gjithmonë dënime, po themi të gjithë ata që janë grupi strukturuar, i shtohet një 5 vjeçar. Vetë dënimet të cilat janë që janë pjesë e kompetencës lëndore të SPAK-ut, janë me dënime shumë të ashpra dhe nuk lën shumë hapësirë për lehtësim. Që në momentin që dikush përfundon pranë gjykatës posaçme, e di që do ketë një rrugë të gjatë përpara. Qartë. Tani kur flasim të kalojmë te çështja tjetër, kur flasim për reformën drejtësi, rëndom kemi parasysh vetëm SPAK-un, po gabimisht kjo, sepse në fakt duhet kemi parasysh edhe të gjithë pjesën tjetër të gjykatave që mbajnë barrën dërmuese të çështjeve që lidhen me interesin e qytetarëve, si çështjet e pronave apo çështje të tjera civile, po them kështu, apo ndoshta edhe penale, pse jo, po që lidhen me qytetarët. Në fakt, Ili, nuk e di nëse ti e konstaton një mbingarkesë të sistemit gjyqësor në tërësinë e vet dhe një çrregullim të rendit të drejtësisë si pasojë e përpjekjes për të bërë reformën drejtësi. Pra, si thua, ka prodhuar një kundërthënie. Në vend të prodhonte efektivitet, ka prodhuar një ngjecje. Nuk e di nëse e ndan këtë konstatim. Padyshim që ndaj këtë konstatim, në vlerësimin fillestar kur do bëhej procedura e vettingut, mendohej që vetëm 10% e magjistratëve do shkarkoheshin. Po themi u erdhi dhe ekspertëve dhe organeve që kishin krijuar dhe gjithë u erdhi e papritur kur shkarkimit kapën, largimet nga sistemi kapën 54%, mos gaboj 55% duhet të qenë shifra finale. Pra, më shumë se gjysma e sistemit u spastrua. Dhe kjo solli një ngarkesë që ekzistonte edhe përpara. Pra, ne kishim një sistem të ngarkuar drejtësie në të cilin gjykata e apelit kishte një vonesë, po themi 2 vite, ishte një gjë e zakonshme deri në 3 vite. Dhe gjykata e apelit ka qenë nga gjykatat më të dëmtuara nga ky proces. Në një moment caktuar, gjykata e Tiranës përfunoi vetëm me 6 gjyqtar, gjykata e apelit Tiranë, përpara se sa të bëhej plotësimi i hartës gjyqësore dhe të bashkoheshin të gjitha gjykatat e apelit në një.
Dhe duhet kemi parasysh që gjykata e apelit të Tiranës në çështje civile ose çështje penale të cilat nuk kanë masë sigurie, pra që ku i pandehuri është i lirë, ka një backlog të 2019-s, 2020-s, pra është duke shqyrtuar çështje të para 5-6 viteve. Po gjykata e apelit më duket e 2007 për çështjet penale po thua. Për çështje penale që nuk kanë masë sigurie, se kjo ka një ngërç. Pra nëse një person është i dënuar, po ndërkohë është në paraburgim, ai duhet dhënë brenda një periudhe të caktuar kohore që është në varësi të dënimit, i duhet dhënë dëndimi i apelit, që mund të jetë 6 muaj, 9 muaj. Dhe gjykata e apelit është gjithmonë rigoroze në çështje penale që ka të paraburgos, është gjithmonë rigoroze që ta bëj këtë gjykim pa mbaruar afati paraburgimit. Bën çdo gjë gjykata vetëm që të gjithë personat të rrinë në paraburgim. Por kur vjen puna tek çështjet civile apo çështjet e themelit tek ka një qasje pak më pritse në këtë pjesë, nuk ka të njëjtin nxitim, nuk ka të njëjtën përkushtim dhe e merr pak më ngadalë. Dhe në sistemin gjyqësor që ka Shqipëria, në të cilin vendimi i apelit është ai që është vendimi formës prerë, jo vendimi i gjykatës shkallës së parë. Pra një vendimi i shkallës së parë që nuk të jep asnjë lloj të drejtë dhe asnjë lloj privilegji në zbatimin e kësaj procedure. Ne kemi të bëjmë me një situatë në të cilën gjithmonë një person do jetë në pritje të apelit. Dhe nëse ky apel pret 6 vjet, sepse të gjithë do ankimojnë. Pala pa ditur gjithmonë do përdori procedurën ankimimi. Në momentin që ky procesi do zgjati vite të tëra, ai person nuk do marrë dot drejtësinë. Dhe kjo ka në mënyrë të drejtë për drejtë nga shkarkimet e vettingut. Dhe përpjekjet e tanishme po rezultojnë të pamjaftueshme, përpjekjet për të zëvendësuar sa më parë, duke bërë promovime në gjykatën e apelit, duke munduar me numra të mëdhenj magjistratësh të rinj nga shkolla e magjistraturës. Pra, shkolla e magjistraturës është duke prodhuar numra, po themi, në një periudhë kohe edhe 80 magjistrat në vit. Por është një shkollë që do 3 vite, magjistratët e rinj që dalin nuk do emërohen asnjëherë në Tiranë, do emërohen gjithmonë në gjykatat e tjera. Dhe kemi të bëjmë një situatë shumë të ngadalë për të rregulluar. Pra, nëse vettingu në pak vite spastroj sistemin, procesi i riplotësimit dhe rizëvendësimit të këtyre burimeve të munguara, është një proces që kërkon kohë dhe kjo kohë do kohë për të marrë. Pra, nëse të njëjtën ngarkesë pune i ishte dhënë një strukturë, gjykata e Tiranës duhet kishte 57 gjyqtar, dhe sot që ka, po themi, një plotësim pak më të madh, duhet jetë diçka tek 45, pra ende nuk është në organik të plot, por të mendojmë që për një periudhë të gjatë kohe kanë qenë 20 e diçka gjyqtarë që duhet merren gjithë vendimet. Dhe këtyre 20 e ca gjyqtarëve i ka shkuar numri dosjeve 1500, 1800 për gjyqtar. Kur përfundua gjykata e Pogradecit, sepse u bashkua me Korçën, 4 gjyqtarë të Pogradecit morën vetëm 600 dosje me vete, pra 150 dosje për gjyqtar, që është 1/10 ngarkesë një gjyqtari i Tiranës. Dhe për te gjithë mbështimeve që ne kemi për hartën gjyqësore, ka patur situatën e vet në cilën burimet nuk kanë qenë të mirë shpërndara dhe mungesa promovimeve në apel gjatë periudhës para, sepse prisnin që të mbaronin vettingun gjyqtarët në mënyrë që të promovoheshin. Një gjyqtar i cili nuk kalonte vettingun, as nuk transferohej, as nuk promovohej në apel në një shkallë më të lartë. Dhe kjo e kthente gjithë sistemin me kokë përmbys, sepse ti kishe pamundësi që të vendosje të krijoje një linjë të qartë të komunikimit. Kjo po mundohet të rregullohet, të riparohet, po do doj kohën e saj. Dhe shumë e vështirë që neve të gjejmë një mënyrë që të jetë dhe e drejtë edhe efikase, që të shmangi këtë situatë dhe të krijojë, po themi, një precedent të ri dhe të kemi një mundësi që ky sistem të ecë përpara.
më shpejt. Dhe tjetë edhe i drejtë. Pikërisht, për ta përfunduar dhe për ta ardhur tek çështja e fundit, për të qëndruar edhe tek gjykata e apelit dhe te sistemi i drejtësisë në tërësi. Ne kur folëm bashkë thashë me sa di unë, çështjet po them civile janë diku në vitin 2017 në gjykatë e apelit. Pra po shqyrtohen dosjet vitit 2017, që i bie 8 vite me vonesë. Një diferencë kohore jashtëzakonshme, po themi kështu. Ndërkaq që Ili, se ne nuk kemi biseduar bashkë në lidhje me atë mbledhjen e gjykatave të apelit të rretheve të gjitha në Tiranë, po unë asnjëherë nuk e kam kuptuar logjikën e kësaj lëvizjeje. Dhe tjetra është si duhet të vijojë reforma në drejtësi në mënyrë që të zhbllokohet. Çfarë duhet ndodhë, çfarë reformash duhen marrë brenda reformës në drejtësi që çështjet fillojnë të ecin, çështjet civile, çështjet penale, dhe të afrohemi në vite me dosjet, po themi. Bashkimi ka qenë i detyruar, sepse numrat e gjykatave të apelit ishin të tillë që nuk plotësonin. Duhet kesh parasysh që një gjykim në gjykatën e apelit ka trup me 3 gjyqtar. Pra nëse një gjykat ka vetëm 6 gjyqtar, i bie që ajo mund të bëjë vetëm 2 trupa gjyqësore. Që nëse ti përjashton, po themi gjyqtar për shkaqe se ka gjykuar një herë më parë dosjen, ajo ti shpejt përfundon pa patur dot gjyqtar për çështjen, edhe gjithë procesi mund të ngeci. Dhe ky ka qenë një veprim i detyruar që i ka bërë që të gjitha gjykatat bashkohen në mënyrë që ato pak numra që janë të kenë mundësi që të menaxhojnë situatën dhe të bëjnë. Unë padyshim që kam rezervat e mia për këtë zgjidhje, por besoj se është një zgjidhje e detyruar. Dhe vetmja gjë që mund të bëhet nga ana e KLG-s në këtë rast është një e para përshpejtimi i promovimit dhe plotësimit të strukturës gjykatës apelit, pra plotësimin e trupës. Dy është plotësimi me ndihmësa ligjore, të cilët do përshpejtonin procesin dhe përshpejtonin procedurën e ndjekur në lidhje me atë. Dhe unë besoj që e treta më e rëndësishme është një riklasifikim i çështjeve. Pra ka procese të cilat mund të kalojnë shumë shpejt në rrëzim, pra po themi që se ankimi nuk ka shkaqe të rëndësishme. Ka raste në të cilat po themi pala e humbse e shkallë të parë bën një ankim thjesht që të vonojë pjesën e ekzekutimit. Ndërkohë nuk ka shkaqe të rëndësishme. Dhe nëse bëhet një pre-screening i këtyre, dhe janë çështje të cilat më thënë rrëzohet, është e qartë, e tukshme, pjesa e rrëzimit dhe i kalon këto në një blok, po themi lë një ditë të caktuar që është vetëm për çështje të cilat kanë gjasat që do rrëzohen, edhe do kupton kjo do mund të zbrisje në mënyrë të ndjeshme, për shembull, një zgjidhje e tillë ka qenë duke bërë gjykata e lartë, nuk do thoya që ka qenë në rezultatet më efikase, sepse kjo në fund cënon tek standardi një gjykimi të drejtë, pra që palët të dëgjohen edhe të ndiqen, por që padyshim që ka raste në cilën ankimimi është gati abuziv dhe është vetëm i tillë për të përfituar.